Haide mari în gerat. Oh, par buxheti, hajde Kristin. Hajde Dea. Ua, sa putoj. Pa e një utruna, dhe bëni ju një gjë një herë. Po mirë më Dea ullu. O Dea, ti s'po le as pjata, as gjë. Po bëj shu, rënd fare. A morë dhe gjatë për perde më të mëllën, apo? Grua, puno. Se pyte? Grua. Se pyte këra carusen. Grua puno, thotë. E, pa kërë në gjera pakër. Arë në dhe vetë në marë gjithë të gjera. Hajde Dea, mi vune për vende Dea. O, Kristi, shiko, këto mbjetuan. Qënda? E, po, a i bori Dea këto. Sa shiko janë gjallë? Janë në eksperimenti në rogat. Të thash që isha bërgjit më të rogatve të verda? Janë shplarë. Jo. Së të thash? Jo. Këta rogat e barda me fustanin portokalli dhe me ishin bërë të gjitha rogat e barda. Skarë vetëm peshku. Gri pak të bjatë, se s'kam fëqit të ngrënë bita vajtë. Skarë vetëm peshku, lullë shtryllet, edhe cigaret e efit, që vinë nese. Gjitha tjera të kanë ardhë. Këtu që ashtë. Përveç, të thash, përveç peshku, lullë shtryllet, edhe... Ska tjera? Jo. Ska në ardhë ato të detit? Përveç... Se keni marrë peshkë jo apo gjëra detit? Jo, salmon, karkaleca... Do bëjmë grillë. Morë salmon prapë? Po morëm e pak. Po morë salmon në më gjithë. Së morëm e shumë, morëm pak. Po ma hapë në të dhomë. Hapë? Bërë gurat, e kemi graduar shumë për sot këtë frigoriferin. Ullja pak, se na ingriu gjitha. Jo, për cpetat i bëndin, se s'ka. Që jo? Po të përën, janë dy... Janë filetët, do i fulli... Filetët pullë. Të ngrica. Quna, përqëndrojmë i pak të guzhina dhe një të gjithë, që nuk është, që nuk janë ata guzhina lidhë. Këtë, i fushë në qësëtë.